Questo è così. Questo sì. Offer due. Shok miq dashamir. Mirë se keni ardhur. Mirë se na grumbullon këtë mbrëmje të bukur me rëndësi të madhe. Presim kishlinjet. Zona jonë si zonë e madhe i ka taku ka herë me bë këtë organizim, po ma mirë vonë se kur. Pra mirë se keni ardhur herë në gëzime. Shpia tuja, i shala ishtu mbjellat gjithmonë, edhe ma shpesh i fije. Është ma gjatë për e lo arjoni të vazhdojnë i fije, dy i fjallë të thojnë ma shumë. Hajde, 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 hajde. Së mëllë me e bo vetë, hajde. I kam shkujt një, dy, tre fjallë, pa. Olja me arjoni. Jak, ti e një djali mirë, e në biznet mirë e ki punën. Qa janë këto? Ta din për nërë, se në këtë fesë më lodhe komunën. Por, komuna ka detyra. Për shdo punë, derë me korbarin. Mas me imet hatri kërkujt, ma mirë bajnë me zgjellat kryetarin. Se doni? Se doni? Ok. Ska rëndësi, ashtë gërazes, Ragamez as jubanes, arëncak as ganjolak, veç të bojnë punen për marak. Por, ka dhe regla që i kërkohen. Dinë se ku vjen vokatani, si dojnë. Ta di numërën e antarëve, e të këtë punu në zyrë të Gjuliani. Jena bënd tanë biznesmena, e në i mojmë nga shoku shokun. Me budgetin që i ke mrena, krejt pa pushtojmë New Yorkun. Prap, te Jako e kam letrën. Qo bash, ka kena bashkaj. Roft komuna pra ta njetën dhe kryshlinjit juraj. Zorë, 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 zorë.